Të nderuar qytetar, jam sot sërish për para jush për të demontuar përfundimisht me dokumenta, me fakte të pakontestueshme, me zë dhe me figurë, mashtrimin e Erjon Veliajt në lidhje me studimin e Bankës Botërore dhe IFC, propozuar një vit për para se kryemashtruesi Veliaj të merrte detyrën në Bashkin Tiranë. Në shkurt të vitit 2014, IFC ka dorëzuar studimin e fizibilitetit për projektin e menaxhimit të mbetjeve në Bashkin Tiranë. Të dhënat hetimore të mbledhura nga prokurori Dritan Prenqi faktojnë se ky studim është piknisja e procedurës së dhënjes me koncension të trajtimit të mbetjeve në landfillin e Sharrës. Ish ministrat e financave Cani dhe Ametaj e kanë kundërshtuar fillimisht dhënien me koncesion pasi investimi që parashikonte ky studim mund të përballojë lehtësisht me fonde buxhetore. Erjon Veliaj publikisht i është referuar shpesh këtij studimi duke konfirmuar se kosto e parashikuar për trajtimin e mbetjeve ishte 38 euro për tonë, por duke fshehur qëllimisht çfarë do të mbulonin këto kosto. Juftoj ta ndjekim me zë dhe me figurë mashtrimin e Erjon Veliajt në lidhje me këtë studim. Ishte një plan i cili propozonte një pagesë 37 euro për tonë. Ndërkohë që çën fillim qyteti do paguante 34.6 milion euro kompanisë. Ndërkohë sot realiteti është krejt ndryshe. Ne jo vetëm që nuk e paguajmë këtë 34.6 milion euro, por ne në vend që të paguajmë 37, ne paguajmë fakt 29 euro për tonë. E kemi 30% më të ulët se çmimi që kishte përgatitur Lulzim Basha. Ishte një ndryshe nga sa pretendon pronari faktik i Senatorit Tiranë, në faqen 4 të këtij studimi sqarohet në mënyrë shteruese se Bashkia e Tiranës në vitin 2014 po mendonte të jepte me koncesion jo vetëm depozitimin dhe trajtimin e mbetjeve, por të gjithë zinxhirin. Citojmë: analiza teknike. Bashkia e Tiranë kërkon të përmirësojë sistemin e menaxhimit të mbetjeve me pjesëmarrjen e sektorit privat. Për të arritur këtë qëllim, Bashkia e Tiranë po mendon dhënien e një koncesioni për menaxhimin e mbetjeve të ngurta në territorin e kësaj bashkie. Qëllimi i këtij projekti do të jetë: A. Shërbimi pastrimit të rrugëve. B. Mbledhja e mbetjeve dhe transporti. C. Zgjerimi i landfillit ekzistues duke rritur kapacitetet depozituese. D. Depozitimi i mbetjeve në landfill. E. Trajtimi i mbetjeve. Sa më sipër qartësohet se kosto 38 euro për tonë që ka vlerësuar IFC përfshinte jo vetëm trajtimin e mbetjeve, por të gjithë procesin e trajtimit, duke filluar nga pastrimi i rrugëve, mbledhja e mbetjeve, transporti, depozitimi e në fund trajtimi i tyre. Kostot sipas IFC do ndaheshin në dy komponent, analizimi të cilave është bërë në pikën 3 të këtij studimi dhe sërish citojmë: kosto operative dhe të mirëmbajtjes. 12 euro për tonë për trajtimin e mbetjeve në landfill dhe 26 euro për tonë për mbledhjen e mbetjeve, kosto kjo e përcaktuar bazuar në standardet ndërkombëtare të kësaj industrie. Sot, Bashkia Tiranë, ndryshe nga sa mashtron publikisht Erjon Veliaj, paguan 29 euro për tonë për depozitimin dhe trajtimin e mbetjeve në landfill në Sharrës dhe 16.7 milion euro për pastrimin e rrugëve dhe mbledhjen e mbetjeve, të cilat që nga viti 2014 i paguen një tjetër monopoli Eko Tiranës. Bashkia Tiranë, si pas të dhënave të studimit të IFC dhe të dhënave ndër vite, trajton jo më shumë se 250.000 ton mbetje në vit. E nëse do të bënim një matematik të thjesht, kosto e pastrimit dhe mbledhjes mbetjeve do të ishte 66.8 euro për ton me TVSH, duke quar koston e trajtimit të mbetjeve për të gjithë zinxhirin nga 38 euro për ton që propozonte IFC-ja në 101.6 euro për ton me TVSH. Të nderuar qytetar, Erjon Veliaj si pronar faktik i Senatorit Tiranë, me veprimet e tij aktive dhe me vullnet personal, ka dyfishuar kostot e trajtimit të mbetjeve nëpërmjet dy procedurave korruptive. Atë të dhënjes së koncesionit trajtimit të mbetjeve në landfillin e Sharrës, kompanisë Integrated Energy BV SPV dhe procedura për dhënien e monopolit të pastrimit qytetit
kompanis Eko Tirana. Ky material, si dhe studimi i fizibilitetit të IFC të muajt shkurt të vitit 2014, ju përcoll sot zyrtarisht Spakut dhe Altin Dumanit, në mënyrë që ashtu quajtura drejtësi e re të bëj punën e saj. Erjon Veliaj duhet të shkoj për para drejtësisë e ligjit jo vetëm si pronari faktik incineratorit Tiran, i cili ka vjedhur derim tani 132 milion euro nga paratë shqiptarve, jo vetëm si kreu i bandës famkeqe 5D, por edhe për kriminalizimin e industrisë ndërtimit, duke i hapur rrugën pastrimit parave nga grupet më të rrezikshme kriminale të Europës. Gjej rastin sërish të ftoj qytetarët e Tiranës të protestojnë përpara Bashkisë Tiranë ditën e premte, më datë 21 qershor, në orën 11, për largimin e menjëhershëm nga zyrat hajdutit më të madh që ka parë ndonjëherë vendi ynë, të Erjon Veliajt. O sot, o kur. Ju faleminderit.